Mirëmbrëma, telespektator të nderuar, dhe mirë se na keni ardhur në episodën e 6 të Natkastit Po Çuçka. Mirë mbrëma në epimie, falenderit që na ndiqni, falenderit që ndani kohë e në një saat para të na ndiqni dhe falenderit që na bëni subscribe, follow dhe like në TikTok, Facebook dhe Instagram. Mirëmbrëma në pimje, çuçkatator të dashur dhe të gjithë ju që po na ndiqni dhe ju që nuk na ndiqni, ju lutem futeni në çuçkat.dale.mk dhe aty i keni të gjitha. Pa. Sa saat më herët? Një saat ma herët. A je sa kllo? Po jo, se e kishim 11 e në tash e bëjmë më 10 ora. Po, mo, na ndro sahati. Po ajo i vin faktikisht, teknikisht, dy saat ma herët. Po. Teknikisht i bie dy saat më herët, ama me marrë ta marrësh një saatina më herët. Po një saat, po, ama o ndrohen e saati. Po, O ndro me sa saati. po ndrohen e Me saat. hesap 9 është ai saat. Ja, ke fjet një saat ma shumë, a një saat ma pak. Po, se shtaj, a din, të shtaj një javë dhe ketë muhabet, demek, kur jem qytë me sahatin e ri, me sahatin e vjetër, demek shumë probleme kimi ne të adoptohen. Merë një javë, një dy saatat ma, një vjetë, një tre. Si do që dihet, dita o zgjat, dashur. Ajo, Pranvera ka erdh, pranvera. Mu për, ka nis. personalisht më jep një energji pozitive kur e shoh se bëhet aksion pak më vonë. Vërtet. Ditën e kom që vallahi bile drejt kallzoj kështu, sinqerisht. Te Lila? Dita kur o ma e gjatë mu më jep një energji pozitive. Po, një insan i shnosh, mendoj ditën e ka qef. Te nuk i na vampira në natën ta du. Po nuk tha se i e vampir, ama unë fola kështu për vetë veten. Se dhe një ka qef akshomin pak më afër. Ma Po, shumë për shembull, natën. një, unë jam për atimve që Ti kom qef son akshamin pak aksham. më afër. Akshamin sa? Dimrin e kom ma qef se verën, kështu që... Po dim një për zengen ato Alil. Po, Merr vesh. Nuk o Sa për dimri fukara. që janë ka për zëngina. Po për zengen ato me vlla se dimni don mastraf, ka dru, ka nxemje, ka skiatme, ka Ka qefe, jakne, mastraf. ka kondra, Po ka- si, po ka një Verës. jakne, po jakne tjetër. me një palë brek mund ta ka përcish biteve. Edhe mi pa qetë fara, ne e të kruja gjë A vera ka majc, po majc tjetër, po majc tjetër. Kupton? A kështu duhet di jakne, tre jakne. E po atër, urime për ju që u pas ka erdh pranvera. Vegjem, Faleminderit. Gjithashtu. dita o zgjat, gumat a i keni ndru? Unë po. Gumat e Si i ke qerës, ndron? mendon. Si, unë nuk i ndroj, i ndron si i qynat. Vulkanizeri. Vulkanizeri. Po, i ndroj gumat. Gomisteri. Po, gomisteri, shqyqir. Gomari. Si... Shqyqir si mjetë senzorat, nuk duhesh të t'i ndroj, ndrova pi gumat e dimrit, i bona gumat e verës. 15 Po si? mars 2026. A ua. Bravo. E unë nuk i kom ndro për shembull, se nuk e pa është arsyeshme ti ndroj. Vlla, Se arsye duhet kesh t'i ndrosh gumat? Po, be zotni, ti pse i ndrove? Pse me ligj është t'i ndrosh gumat. Ja, ja. Ja, ja. Shefe kush e respekton ka ligjin. Qe durën. Faleminderit. Bravo për një gjë e respekton ke ligjin. Po ti respektoj ligjin ama shefe pak e në Havajan, zotni i nderot. Po Havaja kur i ndrova unë gumat merisht. Mirë ishte, Mirë a? ishte Havaja kur i A, ndrova a nuk e gumat. shef se ta i thke Se pak... qka Havaja të No, Mera. mera Havaja. A nuk e shef pak se vin pak tu ftof pak si? Nuk pak si që me jak na dimni. E, na ftohët të lutem, është, e sot pak si thante era për jashta. Po, nuk sot që një 3-4 ditë, 5 ditë. E? Po ene një 3-4 ditë, 5 ditë e ardhshme, sipas të dhënave të asaj në Argentinë, si jep ato forecast. Si Ajo ajo shtremët ajo që- shtremët si nuk po ndrit, ajo diktoi se Havaja do jetë ftohtë. E, për shembull, kush ta garanton ti se mas 2-3 ditëve nuk mund bjerë vdor? Ka rënë viset e larta malore. Po, po shkon mal të qof. O din shë. O di që me guma verë. Nuk garanton ba asnjë, ma unë që i kom Po, ndro, kush gumat kam e të verës i kom fundu. Si kut E, ka një sen këtu, më falë se vundërhi. Nuk ka problem. ndërhyrje kirurgjike. Kur ndrohen gumat e verës, vëndohen dimnit. Një ditë me u vëno, kazna ose dënim. Si be? Po valla. Po, Pse verës shtaj nuk nal polician thotë ai ke ndro gumën? Bash më intereson. Po pse logjike shëndosh, e si mas logjikës shëndosh, ë nuk je pse të rishesish me guma dimni verës. Kupton, nëse i ke gumat e dimnit, në i je tu i qo verës, nuk është ngrejt, se ajo është shkaku i vdorës mendoj. Gabimi. Si mi gabim unë në internet e kanë qitë. Gabimi e se me guma dimni në asfalt xhepët a di si rishet. Po, si aerokrem, ama nuk do shkësh. Mund të rishesish, për shembull nëse shkon në Valla, unë duhet të ndalë policia të më thotë le të na oprema. E pa, zastane të godet e tobe. Se di që këta ka ligj për Nuk merr thot njeriu. Faktikisht, a duhet kiesh, a nuk duhet kiesh. Me hak e ka. Me hak e ka. Pajisjet e dimrit që shon gumat e në zinxhirë. Pa. Pajisjet e verës, kopaçkët. Edhe peshkiri. Që qeve do të kiesh. A dillin si e runa e Rosfrajs. Nëse si do që tjetë, pjakat kanë ip do në thote Adisi, valla. Cilat pjak? Pjakat, ato pjakat e këqija. Pjakat e këqija, valla. Din, pjakat kur ipin. Ah, në pjak që ishtë thot, Geldi Koxhakali. Thotë e Kavaja. Pjakat, bruna, në të një me 14 mund bjere vdorë, kujdes. Mund të ngrejsh. Ligji, ligji më duket se nuk i njeh pjakat. Ligji i plakave të këqija. Ligj, pjakat nuk kanë ligjin, ato nuk e njohin ligjin, as ligji ato, kështu që i merresh pak ta zgjasi. Oni se me 15 mars është kjo e gumave të qindron. Po. Oni se thot ligji me 15 mars, ti mund t'i majsh pak një 15 ditë. No me një me 15 prill. Një me 15 prill. Po. Po nuk nuk gjen gjë. Me thonë ligji i shtetit e lejon të një në 15 mars t'i ndrysh, a ligji i plakave e ndalon këtë. Po. Ligji i plakave, po se plakat janë të këqija, plakat e këqija janë ato. Plakat e këqija janë këto. Pja, këto janë plakat këqija, ashtu din pjative plakave që ta pjashin topkën kur lyshe. Ta shkishi, ta shkishi. Top me shini ajo më thek. Ta qante. E që që kjo kitë problemi, prandaj unë u habita pak me te, se nuk e di a e kiet njofët këtë... Jalla e dini këtë historinë e punës pjakave. Se qysh është kjo punë e pjakave, nuk e kom elaboruar. Se këto pjakat duket janë tonat. Varet, për Gjirokastrën duket që. Pse për Gjirokastrën? No, no, e vërtetë, pjakat tona, se tjetërkon nuk hipin pjakat, vetëm ke ne hipin. Po Po pi Shqipne e kanë, si kit ne, si kit. Pse pi Shqipne? Po pi ka jete, pi Llokovece, pi ka e kishe pre Pi Berati. Pi Berati. Kanë këto kanë pi Shqipne. Po me vërteve, pse që kje? Cëllën ta pesi që të japi Bulqize, japi kaj bie jo. Peshkopije. Pi Peshkopije. Japi Dibre. Japi Dibrës, më. Po be vlla. Pi ka do të vinte. Nuk do vije asnjëni pi Madagaskari. Unë mendoj se këto pjakat janë pjakat tona, vlla, nuk kanë lidhje me pjakat e Shqipënisë. Nuk e di. A e din historinë? Mitologjinë, po. Po, si janë? Unë e di se këto do pjaka, qëtaj, a kanë dalë ti qesin dhent në bjeshk, a kanë dalë të terin lesh, lesh. dëkund për jashta, e ne pjakat kanë marrë huxhum këto pjakat e këqija, mule dalin për jashta, ta terim leshin, E ne thot, a, u ngrof havaja, u ngrofën havaja, e ne nervozohet të... E kanë shaj dimnin duket keq. Pra, e kanë shaj dimnin për nane. Për nane e kanë shaj. O, e ne dimni, dimni i qëllon... Dimli, dimli, dimri i qëllon vronët, thot, ja, ja, këto me mu, ali se kanë, ali se i, i, i ngrej kështu. E ne i thot, duket se marsi i thot prillit, thot. Hmm. O prill, o vlla, Nam nja ditë tre ditë uha, ta ngrej plakën me kitë që shka. Kjo është mitologjia. E në çeku i kje sot e kësaj ditë. Ke lon pa tekst, ai nuk e di. Dimri folë. No, Marsi. Marsi me vlla, muj Mars. Marsi e vin. Se shumë po një zhenje i ka erdha, kupton, në në çmim. Ka dale, thot unë hala i ftofët, që mëse Marsi njifet si mu i ftofët. E ne thot këto janë janë knell, ja ja pjakat, nuk pjakat këqija. Nuk folin për pse kanë pjakat më. Këto këqija para vaktit. Pjakulka janë këto. Po. E ne dalin dalin ta tërrin leshin. Hala pa mu zbut havaja vlla. Ti ku del për jashtë? E ne thot ki thot ka dalë thot se unë do t'i kërkoj thot një ditë ditë uha. Thot pret pak, do t'i kompenzoj thot unë ato ditët te. Borsh. Ama ti gjë këto. I ka gjë pjakat? E ne i ngrejnë pjakat atë, ne pjata erë ka met te gumat që i ndron, që të kapin pjakat. Ja. Kupton? Ç'mendim ke të Lili për kënë? Unë mendoj se kështu vetëm histori grekësh kam pas, ama ne ke ne pas ka kështu historia, mitologji. Mitologji shqiptare. Pa. Bile pjakat janë ka do gurës ke Mali Tomor në Shqipëni, Ate e komun prejardhjen, ta di. Që kjo pi Tomor. Ate dele nuk ka ki prejardhjen. Ate. A që ka nipa të të terin leshin edhe kur ka ngrej, që i ka një di kepat me dhi kështu si pjaka duken. Po. E në atë rreth uje në quen lotët e plakës. A kupton? E kupton. S'di, unë du të vu kuptoja, ma s'unë vu kuptoj. Ta e Këtë e ka, e ka, këtë legjendë e ka thonë një farë, nuk e di si e qyshin. Abbiamo o legjendë shqiptare kështu, sa prove rimasto posto. Po. Ka qenë Trezena që e ka thënë. Tryezën mund të ketë qenë pak ideu. Nuk e di, më dhe problemi e din ku këto atis. Se atë që thotë jo tamam, o prill o vlla. Po më intereson mu kujt ja ka marr, se prilli si ka dhonë ha. Kujt Unë mendoj se shkurtit ja ka marr, se shkurti çopo 28 ditë ka. E po mundet, sa ma i shkurt, po. Shkurti o i shkurt, 28, po me hesap, ndoshta kishte qenë pak ma i gjatë shkurti dhe vinte tamam në mars. Nuk do hipshim plak. Nuk do duhesh e ti kërkon ua, ti tjetrit. A kupton? Dhe ishte Unë tamam. e shumë mirë të kuptoj, më nuk e kuptoj Alilin. Mm. Shumë i qetë më rrinë nisan. No be këto, muhabete mu, më ka përcin inteligjencën tim. Pse be vlla? Po nuk ka be fakte, ai se të kishte fakte, se Jo, të na me qitë. vërtet. po Jo, them. ki nuk ka njohur me mitologjinë shqiptare. Që edhe kur e dali ka grekët ata që ka Ka ato kinezët, kentaurat, nuk ka ka problem. kinezët. No, më duket pak si e din që shejt, ama që ju e thatë këtë lafin. Nona pjak ma përmente shpesh këtë Koxhakari var, Koxhakari var, Po, ama valla. se kisha ditë. Do me Plaka thonë, ti bëhet se këqija. kur tu qon hava e nxehët, bëhet hava e ftofët. A be, shkon ajo mo tu, tu ngrof, tu ngrof, tu ngrof, e në kapën janë 3-4 ditë ose një javë. Vup, E ne tho, o, që shu burgju, rrej rahat se pjaka që. E ne, o, pak interesant. Ta is inter ftofët. Është interesant. është, Ftofët, tu shko tu ngrof bëhet, o, ftofët. Ama ndryshimi klimatik është drastik më njëherë. Pi, për shembull, kam rej 19 gradë, o ngrof e ne, o, bie 3 14, Zero, 10. zero, minus Pesë, një. gjashtë, Dorbi, në këshon. Po. Në strazh dorbi. Po çish thon? Interesant. Që kjo kit më. Njëra to që s'ka ndru, Që që te unë preferoj më i ndrysh gumat, zot. Ne Unë një i kam ndro gumat. Fondi i Marsit. Herët tjera. u, sos po. Herët tjera. E no, unë preferoj, inshallah nuk bie vdur, që më rej të rëshjes. Inshallah ne te. Nuk ka merë të rishesë. Nuk ka me të rëshjes. Ej, që qaqë? Do me thonë ti nuk ke informacion për mitologjinë shqiptare, ëh? Nuk ka për mitologjinë shqiptare, be. mitologji nuk du të kijem kështu për mitologji, ati që Nuk je interes? nuk kom interes, shte ka disa gjëja dim, ama për që që këto pjakat, shte insonjo me unë, mund më di dhe një sen. E po, okej. E, qysh ta tha? Që një duar trokiqe për a di si i shkon kjo? A di si për me pjakat me këto fugezi, fugazi. Ti te i pret të zatë reja tipi? Me mu, po atë, që ti pres Mu pjakat? për herë ma betim ka ec me pjakat. Ne, ne don ta dish. Mu me të rit më ka ecë, Ki i pret, i pret vajzat tipi. Avgustit dalë. Gusti, gusti. Ja va Lili ja lexon horoskopin me thonë njëri. Ka pas periuda Na? ku kom lexo horoskopin, ama ka gjatë vakët që s'kom lexo horoskop. Mendoj kom një horoskop maramance. Ha? Ha, më luj. Po. Qish horoskopi. Luan me horoskopin e Dinjojës, a me horoskopin e Kinës majmun kom qenë. Ti gjatë je Luan. vakët. Po. Ama horoskopi i Kinës ndron. Si mjet E shef si ka informacion. duket se horoskopin e Kinës jam kal me fjeta ose kal. po po. Unicorn. Po. No. Nuk me fjak. Kal që qet fjak. Kal me fjeta je Pegasus. Pegat me. Unicorn. Te je kal me fjeta që qet fjak. Në cilën horoskop? Horoskopin kines. Kines. Po. Ndërsa evropian jam arslan. Wow. e te ka do karakteristika kjo puna. Aslan me lesh apo pa lesh? Me lesh, me lesh. Me lesh. Arslanesha o pa lesh. si do qoftë. Okej. Që ajo është horoskopi im, taj e dim pikit horoskopeve, Luani o pak ma E po si interesant, mundet se ato ti për tjera horoskopin? tuni Shatka, patka, qysh janë, ujore, vezore. Qysh ka? Më herë thohet e ki, No, ve- për mitologjinë shqiptare nuk ka informacion, a për të Kinës ka informacion. Që shove kjo po? Masi ka ki ka shumë informacion, mu më intereson a i beson. Absolutisht nuk i besoj unë e kësaj. Shkom që i besoj, do me thonë është fugezi fugazi për mu një mitologji që jo kryo 4.000 vjet para erës sonë, 3-4.000 vjet para erës sonë, kanë besu që kështu po unë e pjakave si diftoja hadisi e nato atëherë. Ti do të s'kam thosh se besu. 4000 vjet Po, mas jo, më, po ato dietarët, ku e di unë qysh kanë qenë ato vaktin e Mezopotamiës. Aha. Amon Ra me Nisej si kanë qenë ato, kanë besu kështu, kanë kriju një bindje për eh, të mbell lakna ose qysh kanë mbell ato atëherës ose për të marrë dhe një ditunej alamet si i thujmë ne, ka herë që e din, o, që pjakat janë alamet. Shif, e në ato atëherës janë bavit me që këto punët. Mas asaj, grekët si janë mitolog shumë fortë, si i njofim ne, me Zeusa, me Ma Poseidon. fantazera se grekët Nuk nuk ka. bon nona, valle zile, nuk bon nona ato. A lidh që do ka zhitet me peçata. Po. Nuk do ka zhitet, po ku më lexo me një vend se ato me marrë të analizojsh e në historia që i kanë. I kanë kitë vjedhme. Kitë A rrena. thove nonën? Nuk Po, se po, po, e ka pa shembull atje në ke romakët që shobohen e, e ka buen e një të veten ko. Njësoj si ai, e ka buen ndryshe pak. E nuk kam informacion se Herkulesi shqiptar ka qenë. Ki mund të më kundërshtoni. Pi këto mori ka qenë në Herkulesi. No, fillokovec se ka Nuk, qenë. Herkulesi ka qenë mbi Bulqizë. Nuk e di. Po me vlla, unë Sipas kam mitologjisë. informata se Herkulesi ka qenë shqiptar. Shtaj sa e vërtet, unë nuk e di, ama e kom gjo. E në te, si qysh bindje kje për këtë muhabetin? Po qysh bindje kam shtaj? Ku e di, unë nuk kam ekzistau atëherë tak tak jem pa ati fol shqip. Se di. Nuk kam ndonjë bindje, ama ku e di? Shtaj masi që folet për një gjë, ndoshta mund të ketë një gjims të vërtetë. Që o, na me vlla. diktohet dietari. A fol, qysh ka qenë? Grekët tha e Qysh ka mitolog- qenë në çka horoskop? E, Herkulesi në horoskop ka qenë isto Luan. Po, me Po, ka qenë Luan. ka rrejt e naj me brek non stop, se dja e keni pa Herkulesi me raqe dimri veç se bënje. Kit me brek, di, dimën s'ka pas në Greqi në vaktin e Herkulesit, njerë sa ka rrejt Herkulesi. Dhe me ke ka shki një Luan, me dur thatë Herkulesi, tek a tek i ka dalë Luanit, e neja pas ka shki gojën, e Zeusi, i ati, i këtimve grekëve, pa pa Pokulos, që i shon këto. E, këto, se bet Herkulesit e kam vëndohu Luanin në ylle, do me thonë këto grekët mund të shohin Luanin e në për yje, që këto horoskope. E vizatojnë vetë? Po, se di si e vizatojnë, me PowerPoint e bëjnë. Me chat GPT e bëjnë e në Luanin mund të shka ta shohin në për yje, do me thonë këto janë mitologjia më të thonë për fantazia, kështu. Po she real no, horoskopi, shenjat e horoskopit janë kështu pi havaje, pi astrologjie, që janë ato. Po, astrologjia si hipën, astrologjia o tjetër në fakt, se ekziston astrologjia yjet gjëja sendet, ama ku i shohin këto luanat, capat, majmunat, Nuk mund kalin me fjeta, ka e shef kinezi, nava. Nuk e di, unë e di se kur del ke radioni atë horoskopi për sot, thotë të shohim se çfarë thon yjet për këtë javë. Yjet. Qysh do thotë? Do me thonë folin yjet. Folin yjet. Po, Po, në prilli ka fol, pse më folin? Do të lexoj. Marsi ka fol. E në yjet folin. Që, aj qom që a do- thon yjet për këtë Hajde javë. yll A bote. do të për cilën do të që unë do të lexoj për shembull për Qysh je ti horoskop? unë jam kështu gafare. Që do të bër gafaren horoskopi ditar që shta. Raportet personale sot kërkojnë komunikim të hapur dhe të sinqert. Pasi ndonjë paqartësi, Pa qetë cigare. paqartësi mund të sjell tension midis jush dhe partnerit. E, qysh thot kitaj? Nëse thot dëni komunikim jo i sinqertët mund të sjellë paqartësi me midis tijen e partnerit. Pse horoskopi duhet të ta diftojë këtë? Po që ta difton? Po në inson i shnosh ta difton këtë me rejt, me bë prevara gjë, pa qartësi do të vjen. Me foli sinqert, E në këto e ki, e në këto e ki. Në punë, idetë tuaja do të vlerësohen, sidomos nëse i prezentoni me argumente të forta. Tani që të zuro, që do? Qysh do të thosh këto taj? në punën e një herë. Që, në punë, idetë tuaja do të vlerësohen, sidomos nëse i prezentoni me argumente të forta. Po nëse nuk i prezenton, kush do t'i vlerëson? Ama kita ka gjetë. Qysh ma ka gjetë? Ta ka gjetë se Nuk o, gafore, nuk jam gafore unë. Që mu ma ka gjetë. Merë Po me nuk ka burr nënë që nuk ta vlerëson idenë Po, nëse ke të po, merren edhe me argumente. Nuk, po prandeja gjeta, që do në një sen. Ha, për gaforen po. Nuk, për dashin të Hajde, të gafore. foli. Në dashuri, Për cilën dash? dashin, E dash mirë. në dashuri, çiftet do të përballen me sfida, por lidhjet qëndrojnë të forta nëse përballen me guxim dhe sinqeritet. Ndërsa ata që janë të ndarë mund të kenë një shans të ri për ta rigjetë vetveten dhe për të ndërtuar marrëdhënie më të forta. Ma qysh difton kjo, valla? Se kjo këto janë muhabete. Unë kom një, kom lexo, moti s'kisha lexo. Faleminderit kështu që i marri kujtove. Ish, nuk ka Unë s'kom pa kështu thënie horoskopi na për gazeta ose na për vende tjera, të folet dhe një sen negativ për një horoskop. Po, do me kush thonë, do të ky horoskop lexon nuk e sende bën, Këto negative? horoskopet janë të forta. Këto Oh. kanë karakteristika të forta. Po, thot ndonjëherë negativ. Ama e din si e thot? Si e thot? Në qoftë se. Në qoftë se ti do të tregosh jashtë me partnerin tuaj, Ah. pasojat do të vinë më vonë. Mbaret ku diftohesh jashtë me partnerin tuaj. Debat. Debat me debat. Debat, amo. Debat. Pasojat do të shihni më vonë. Po, A don? Ala. po. Qen dashin e kije për Dje dashin, shef që thot për Luanit. Wow. Që e për Luanin, prej pak të shoh Luanin ku Për ishte. cëllën? Luani. Wow. Këtë javë, thot, lidhjet tuaja personale mund të përjetojnë disa dinamike të reja. Ndaj është e rëndësishme dhe të dëgjoni me kujdes partnerin. Ta, më mes më ngjo me kujdes, problem. Dhe kjesh zërmi dhe me thonë. Kije, si, ke se cëlli horoskop kije problem, nëse se ngjo pas shohë. E, o, e në një do t'ja lexoj, ne nuk shkojmë më shumë. Në punë, do të hasni mundësi për të treguar aftësitë tuaja, por kini kujdes, mos merrni shumë përgjegjësi se sa mund të përballoni. Më marrish më shumë se sa mund të bësh, thot, në punë. E ne të kish sukses. Faleminderit. Thuj horoskopit, atë nuk ban shumë përgjegjësi, e na ashtu i ikim përgjegjësive. Do me thonë, Do me thonë që kjo punë e horoskopit, o punë... Hash kalabu, do të thoj se kot e kot punë. kot e kot punë është. Nuk do të thonë, po i bindet jam se Po është kot e unë kot mendoj punë. njerëz të kondi se kot e kot, ama që njerëzit merren me vlla me atë punë. Po te nuk njerëzit si te- moti pi, ka, te- pi para 4000 vjetëve janë marrë njerëzit. Nuk 4000, 4000 para erës sonë. E në 2000 qëtaj? E në 2000 e dës dë një sen, qëte 6000 vjet muhabet. 6026. Si se kanë zhduk këtë Me be ka muhabet? dale pak se ki unë dakor, unë ta respektoj mendimin. Me po, a din ti se sa vetë do na shohin, çto është ndë thon, e dënjoni për ditë e lexon horoskopin. Dënjoni thot te te jazron teorinë nuj me di muhabete. A njeriu mundet 20 vjet e ka lexuar horoskopin, o be. A e miku, mund për ditën e tane buk thatë, ama Nuk është mirë. nuk o mirë, ajo, nuk bon, nuk i shërben paqes, nuk i bon mirë shëndetit ajo. Ti bësojsh Po ti duhet horoskopit, kesh të një- tap energji pozitive. Nuk be- Ne bëjmë yoga me dillin Po, dhe jo, perëndojmë dhe thjen në kriq aty. Unë e praktikoj besime tjera. Tamam. Mendoj për E, mu unë e horoskopi praktikoj, është një, thash e thëme, kështu, fantazierat e kanë shpikë këtë punë. Do me thonë, pas ka pasën e para 6000 vjetëve fantaziera. Qisto biznis o kjo. Si be biznis. Po, që pa pare e lexoj njeriu, s'te mbaret, këto Ama shesin ai pa që e ka pare. shkrujt atë ka marrë pare. Po e na ajo e vërtetë, është horoskopin ta shkruash. Po be vlla. Sonte Sa- vesh një çorape të zeza, pasi që energjia e diellit Se a disa puna i atë. ngref A ngroh disa komët, puna të atë. ngjezën e rrokën diellit. E disa puna atë do të rrish të shohish ije, çish thot kali, Kush i çish thot shefi, pela. Hmm. Kush ishe me Çaj që e shkruan. Vërtet be kush e shkruan horoskopin? A be aj peje dru bëhet atë shkruan atë gjoja pozitive, di shofe yjet. Si di shofe yjet? ai? Kush ka dalë ti Duket pon shofe? psikologu kjo. E, unë më falë se ndërhi, se më mteke. Hala nuk kom zatek dhe një të më thote qish ta pejs, qish je me profesion, të më thote horoskopist. Horoskop jo. Me horo qim nesën prandi nuk e thujnë. Me horo, me si shumë një horos, po, vene ndale. Ju a keni takou dhe një herë? Horoskopist. Ah, No. No, horoskopues. Horoskopas. Horoskopan. O, ku e di. Nuk Me kom vërtet zatek. s'kom taku. Pa, fatmirësisht jetojmë me një pjesë të botës ku horoskopista nuk ka shumë. Mendoj se ka Evropa do të ketë ma shumë kështu astrofizicienta. Me Astrolog, astrofizician dihet tjetër sen. Po No, që valla. këto merren me këto. Pika vin kjo informata, se dënjoni për ditë Do të ka shkruaj. dhe një temë për të shkruajt, a kupton? Kush i shkruan këto sende? Pika dalin këto. Kush merret më? Kush ka hesap një herë të merret më, be vlla? Ç'kët kallzon? Dënjo ka e sa. Shë Horoskop- pa e dali, tha horo- bizni horoskop- horoskopisti. Horoskopues. Horoskoponi, ose që do të... Horoskopani. A, a, pia. A. E kështu me ra. Me, ne nuk e lexojmë shumë horoskopin. Po, no. Ne kemi horoskopat tonë. Cillët horoskopa? Pa, ne besojmë që shumë pjaka. Po, Kimi normal, e do. Shofim fall, Po shohim ka pak. parashikojmë të ardhmen. Shohim ka pak. Gjinofi më fama, shohim insani në fall. Po shofim. Ajo gjinof për që ono, mo shofim. Fatkeqësisht, unë duhet ta shpreh këtë mendimin tim që më shqetëson shumë, Para se ta shprejsh, e në ajo biznis. po biznis është, se di pa pare nuk e bën asnjë. Nuk ta kthen filxhonin, asnjë baba. Kose vetëm filxhoni. E dim, bëjnë turlish si i thushin falleve gjëve, se me filxhona, me karta, me u, ashkala buja, kështu gjëja se. Ama i bom me pare, sa e di une. Vetë eksperiencë personale nuk kom ke kjo pona, prandi nuk e di se si, qysh mund bëhet e ne qysh nuk mund bëhet, ama ka një fakt keq ke ne këto ku jetojmë ne. Është e përhapët shumë. Ki fakt im shqetëson mu. Një shof shumë njerëz që i thujnë ka të bome, i kam bo, shtremohen, bohen thkenen, e mu ki fakt im shqetëson, të të diftoj drejt, sidomos këto ke qyteti jonë. Folet se bëhet dhe një gjo, bëhet njerëzit të kjenë kujdes, e ne ti drejtohen Allahit, nuk Sallajt. Sallajt ose këtinve gjojave. Unë personalisht nuk kom pas kështu eksperienca personale, me fali namazin tim, e lexoj Kuranin tim, ene nuk kom pas probleme, ama shof njerëz, si zakonisht në dyqan kanë erdhë disa njerëz, jonë rrëfy se kam pas probleme në jetën e vet me kështu fallxhorllëqe me gjoja me send. Ajo është Tjetër tjetër kategori, burdushiane. Ajo pak më e rënd, pak më Ajo pa më. Unë e kisha ke këto e ke pa në plazh kur shkojmë Durrës, unë e themi kishin vin ajo pjaka. Po, erdh si- vjet kur. Me ishte, letra. Po. Nuk, ajo nuk me letra, Me donte dorën. këto dorën. mi A lexo. vetë ta shef patikën ta difton. Ah, Fal. numrin e komës. Ti më duket se e ke numrin e komës 43, po shkruan aty. Më duket se e ke numrin e komës. Ose ta ka pa. Ah. E, Për ato folim. do me thonë këto që e predikojnë, E parashikojnë fatin. po, ne e bom ne këtë muhabet atëherë, se ne, në këto isto si horoskopi nuk thujnë gjëra të këqija njeriu. Për herë i thujnë gjëra të mira. Si zakonisht e din përdorin, këtu Po, po, se- shohim një rrugë, do të merrni një rrugë të bukur në jetën tuaj, do t'ju rriten flokët, masi i ke mbjellur. Kështu muhabete thujnë ato. Ose për shembull ti ke shtëpia kje kje kunata, ajo thot po. ko. A, problem. A, thot kunata ju atë. Cëlla kunat me kunatën shkon mirë. Hajde. ka Asnjë. Që këto kapen ato. Ke gratë. Vjerën, kunatën, e na e marr atë kjetë. E ne këpot një ditë, det Bile ajo, PlayStation. ajo të kap atë në plazh, tu ne të, nga je të keqen nëna. Ah. Të i thun nga Maqedonia e largët. Edhe mas një 10 minutave mas që ta që të falin, thot, do marrësh rrugë. Normal se do marrë të kesh. Më dëshën kom vi. Se di, është... Për mu është një gjë e pavlefshme, ama është gjë që ekziston këtë Ekziston, dinja. ekziston, e njerëzit e shfrytëzojnë, e ne punojnë, e ne qesin shumë... Po, ajo plaka, Lali nuk shkon ajo pa Po te para mendove ajo nesën pi pi ngolëm atje ku janë ato palmat, njërë ke Gjiri Lalzi. ke, ke gjiri Lalzit ose kështu shkon e ke, gjatë, ke porti Durrësit atje në atim ve u qet fat. Para mendo sa duhet hec ajo nëpër grill, po ta bane gjitha të nxehtej pa pare do ta bëj. Për kafshatën e gojës. Pa, Po si? Është çështje interesante kjo. E, unë e mendoj se kjo puna e këtyre fallxhorëve dhe pun informate. Do të thonë, si cëlli, besoj se i ka një 5-6 informator, pun spionazhe. Dhe kjo që i thot kallzom çish bën ki, kallzom çish bën ki, e me mbledh informata, sa gllomena i pagun këto. Që unë kum, që e kum, pa, shin- kum pa një video, kum pa një video, me që më më tek, shtej më kujto, një fallxhore kështu e sofistikome, Po. E në kur i bësh të rendi ke dera atë njerëzit që shkojnë qofin fall, Mhm. ai që e mante atë rendin atë, Rendi. i pejte dhe me kush je çish je, në këndi merrte informacion e një çonte asaj mrend. Pasi. Një mesazh ja shkruan. Po, dhe në thot, spionazh ki- merr thos ka faj. Unë Një mendoj se dorë po. trokeqe. Po, ka njënë anë që që ajo është. Kur thun kur bie do një send për Zvicër, kur do vije javën tjetër do vije. Më ke qit fallti. Ka, ka e din se do vije të javën tjetër. Ka e di. Po ka, ai se din. Tho, supozon kështu ose e ka fkat shoferin kur do vish te kohë, ne i ka difto. Kështu që nuk, unë mendoj se njerëzit nuk kanë nevojë të qesin fall për t'i pru rrashet pi Zvicre për Maqedoni, ose pi Maqedonie që i duan t'i çojnë Zvicër. Mund të paraqiten ke numrat e telefonit që do t'i shihni ke linku ma poshtë aty. Nuk duhet të qesin fall as a do mi thkin mesazhet në Facebook e në Instagram. E keni numrin aty, paraqiteni ke numri, kontaktoni direkt me njeriun që me Vlak Versolung Logistik AG, që do va bin rrashet pi Zvicër në Maqedoni, e në pi Maqedoni në Zvicër. Po ashtu e në carinën do va bo, nuk ka problem, nuk duhet të shit një fall. A dhe lojnë kufej, a të ka përcin këto rashet, po a do bëjnë dhe shkrujnë dhe një kazna dhe një send, ke vlagu, kur do paraqiteni atë, dhe vu diftone krejt, detajisht se qysh ndodhën po. Po si... Ka një vlagun e në manja filxhonin ka e marrë. Me kemi ish me vërtetni. Bravo, Lila. Bravo, be. Lutem. Bravo. Do me thonë këtë mendim e kjeti për fallë. Po njerëzit, është pastër biznis. Pastër biznis është. Po te me unë mendoj sa biznis ki. Kit biznis, shpionazh. Nuk duhet të shpionazh të bëhemi pre e këtyre gjërave, mendoj. Jo, ne nuk na shër, nuk i shërbejmë paqes. Merr insani shkon pe një ditursko, atej me komshifkat, e ne shef atej, ke filxhani mas atej shkruan, mm, pret këtu, shof një shpej. Asnjëri nuk shef ke filxhani banes. Ki shpeja, shof një shpej. E ato që du, ato që du të shofin banes. Ama, mbare pi filxhanit, nëse o i madh, mund dale banes. Tursko janë bokall nuk pejet, filxhani i vogël. Se nëse mund ta shofe shpejën, ai mund ta shofe në banesën. Ama unë mendoj se nuk ka nevojë ta shofe banesën. Ai mund të shkon e ke Modo Living. Mm. Tungjet atë me njërun të peje kafe pa me qitë fall. Po, Espresso, s'unë qese, fall, ke espresso, nuk jesin ato atej. Në pen ka një kafe atej me pronarin e Modo Living, njeriu ka bo 9 zgrada të reja. është me një uh, vend atraktiv në Gostivar afër lumit Vardar. Mund ta gjemone banesën e vet pa me qollo fall, merret vesh direkt sy më sy aty me njeriu. Banesat janë uh, Hyper lux. Hyper luksus, nuk janë luksus, po hyper luksus janë. Po, ama sa zgrada po net? No. Po nuk ka filxhan që t'i rak në zgrada. Një set filxhanash. Do të një servis komplet. Një servis, që komplet e në të shkone atë, të kërkone banes. Pa set më shkoni atë. Respekt, Lila. Bravo, Lila. Bravo, Lila. Allah të qoftë si i qëtë sponsorët me fall. Me fall. Me fall i ma qëtë. Tjetër që shkimi ne me fall, qesim, Besojmë që gjoja pjaka, pjaka. Me ondra merrena, ne me, me ondra magari. Me ondra magari merrena. E na jo është një realitet i hidhur te neve. Nëse ka në ondra që shef Alis dhe një. Për shembull unë i shoh ondrat, ama nuk i maj mend. Ngrem sabah Blackout. Unë personalisht vitet 20-30 kur i kisha, shefsha shumë ondra. Në vitet e hershme. Në vitet e hershme, do me thonë pit 20 njerë 30, shefsha ondra e ne i majsha ment e në disa i maj ment hala. Më kom një uh, si elaborim për këtë ondrat. Nëse i difton ondrat, i man ment. Nëse si difton ondrat, që te mu asnjëherë s'ka ndodhë rasti të më thush kom pa një ondër mram. Unë mund të them kom pa një ondër, më nuk e maj ment qysh kom pa. Pse nuk sun sun mrejtë ta diftoj se ngrem ne se di. Interesant që mund të t'i shef shumë gjatë atë. Nove ki shef pa bojë bardhezi. Kvaliteti është shumë i madh, s'ma ba hard disk. Nove ki njërë sa i monton me efekte me gjojë. Unë për vete i maj me të ondrat e ne i shof 8K ondra. Unë i bëj ondrat realitet. Ah. Disa ondra i kom bërë realitet, ka pas do rasta, ama disa ondra s'unë i kom bërë realitet. E ne s'bërë realitet. Për shembull, unë pash një ondër te kishe shku ke bini profesionali. Po, kërkojshe, kërkojshe ashtu mast për kaçurela, i kishe kjo këtë natë. Se dhe jam jetë ondrat njeri. Pse mi Ama s'u bo ondra realitet, s'un pash kaçurela. Asnjëherë. E, a e di se unë i kom pas flokët kaçurela? Nuk e di. Pa dhe bile kom pas. No. Si colli i vogël. E, ta e si colli i vogël. Pi coll më ka rrapë. Ti collët flokët i kanë kaçurele. Që ashtu, laj, baj, collin, një, dy, tre vjetë, para se me apre. E ke prek në ondër, e ondër e ka që këtë pazarllëk ke binin, po. Mund të shkujsh vetëm në ondër te ke bini, thash unë epi, episodën e parë, mori shkërhon, për shembull, për te duhet jetë ondër ajo. A për mu nuk është ondër ajo. Te pash në ondër unë me kaçurela tu shku ke binit, morish. Kjo ishte ondër frekte, u çudita, kur unë çudita, u, shi që shputova. Shime, po, për të gjithë ju që nuk e dini, shikues të dashur, se unë e di se mi ka rrëfyer ëndrrat Halili, ki ka dhe ëndrra shumë shumë të fuqishme. Shumë. Shumë. Sho, kom pa do ondra interesante në jetën tim, nuk ka se Steven Spielberg. Steven Spielberg. Imagjinatën e ka shumë zhvilluar. Një ondër për shembull, ma që se harroj asnjëherë, e në shof ondrat i shof shumë të realta. Do me thonë nuk shof vende qëshit. Mm -hmm. Shof atej ku i kom pa ato vende se. Qështe një ondër që e kisha, me qenë se ra fjala. Mm. Ku fkija atej ke kreveti, i qola sejt. E në shof një inson, I krunte gishtat nëpër mora, të kërckus, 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 ballë, që E ne thash, më e din, në shpej ka e njeriu në bërë dhe të vjedhe, dhe të buhet dhe një sen, qishe, se me tapeta ishte mori, kjo shpej e vjetër ishte ki muhabeti, thash, para 15-20 vjetëve muhabet është kjo. E në shkova kështu si gjali me tak tak, o një son shpejën tonde, nuk i shkova kështu me të kesh, me të mirë. Kur u thkej une? Vallaj. Vetë vetë. Vetë vetë, e mama pak ma izbekt ishte kaftera. Nuk ishte bash si une kështu, ishte do ta marr zi kaftera kështu. Se i të kuq? Jo, se zi. Au. Zi kishte, se full kolor, nuk vetëm bardh e zi, se disa thonë a ke pa gjak nuk preshet tonda, që i gjak bardar shumë fund, aty nuk preshet tonda. U thkej ka unë, kështu mamu, op, tash ka dale të i shpej kerdhe në piskon, e tu pisklo tu, harë se, u rrit një, kështu, gëlëbus njërë ke mori u ngrej. Oh. Oh, të, ja, ki, di, u vetë veten e shef, tu, të i thash, e në kom një kapacitet interesant, unë se në ondër dëni herë, ke dëni ondër, mund ta diktoj se jom në ondër. Po si... Në atë moment mu mrazhe toni kur u rrejta kështu kur u bë gulubuc tash ti nëse mund ngresh në ëndër jam unë, se në realitet s'ndodh kjo. Po. Prit thash pak, e trusa kështu ke shpejna nishe kështu, tak. Ka çateja dula. A di sa i madh u bona, shpeja që ka çu bo. Në unë e shoh atë një e roka kështu. E din si milingone e roka. Thash, o taj, çish do bësh? Ai, E qita pi shpeje. Ame, ame, sprovot. Kur dula bile pi shpeje, e shifsha shpejen pinort, planin e shpejes, nona, baba, ku fkin, ke spamna, e gjithë. Ninjën, nënën, kjo, se dula pi qatejes, shumë i motu bona, male ti shifsha. Kjo ne pasha, qish bon të kështu, hes tash britva. Këtë ondërën të e ma e mend gjatë vakët, mendoj ishte një ondër interesant për mu, që... E me, fakti që interesant ose dhe njëherë, në ondër unë e diktoj se jom në ondër. Alis Bella e di, thot në ondër jom, qim jom në ondër, mund të fjeroj unë. Qish to? Bile i kom difto një herë Ajdarit, kom pa tej në ondër. Alis, o zbjë. Po, pse me, po? Kërcishim, fjerojshim. Interesant që tu... Më interesant, te a ke pa, a ke qonë ka ondër këti? Unë e nokbe, nuk e di. Se me te e ka pa, thash më, më keni qenë bashkë. nuk maj me, unë i dova që me ondra, atë në kur i shaf bez vjezë. Nuk se mu më interesojnë kështu ondrat, kur i shifni të di bashkë, A e shef aj tjetëri? T'va realizoj kështu. T'va bëj. Po më fare, qish, qish ke pa, be, vlla? Unë qish ondre pash. Interesant ishte se unë isha vetë njerë në Zatek atë në Belicicë. Unë isha tu fjeru. Për asfaltit. E diktova se jom në ondër, e thash dhe fjeru dhe shkuj t'i shes qallon Adisit. E di, kështu ho rash, të bi, tak, e në nuk rash, me ta në hava. E në thash dhe shkuj t'i shes qallon Adisit, e shef si fjeroj unë. E me të pa në Belicis, unë shkojsha, a be Alis kështu si ato skateboardat në hava si shkojnë. E, qysh bon, tash që fjeroj. E di a budalli, e tash ec vllaj të difte unë të një muhabet. Shkom ka pruga andi, mas jo. Po. E thash që që këto, nëse kërcen, dhe shkoj shumë në hava. E ne kërcim të më të di, e ne kishte do koliba lejlekash, ama në vazduk reshin ata. Vallaj, në vazduk reshin kolibat e lejlekave. E thash, mo ka bësh që di më i promashizim, të pike kolibat e lejlekave, kërcishim, shkojshim men ma shumë në hava. U knaqo, më vallaj, Si loje. ave te e di sa u gëzove, vallaj, ja, pa që i vonki, që. Kërce, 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 e ne kur mrejnë më shumë nërë, ta, o, ta i zi dhe zdripin poshtë, tash, më u mërzit, vllaj. Ajo është e shaka të tremi te pak se, e nuk uli shumë vektejmë te poshtë. Po, si rake. I u te poshtë, det ke balkoni xhimit, ke partizani atë. Ke ai kësi inxhinieri, aty det ke balkoni xhimit, te mendove se të përplasësh unë unala, aty në xhimi na pret, kështu, tank një klem pe ke balli, mua ne u mshujt, o, ka dalë, se nuk jam në ondër, tash, pret pak, qysh u bo pona, të. E ne të kata, si shkom ke xhimi. Presim qysh projekte ka njeriu të bone, a ka dhe një zgrata, ka dhe një banes për të realizohu njerëzit shtej, nuk në ndër realitet, kush do të bone banesa, zgrada, ora, që do që tjetë, qysh ka punë me arkitekturën, mund të shkojnë ke AX Engineering, të konsultohen, po ene të realizojnë projektet e tyre të ëndërave. Më fal, a mundet foreka lelekash që të realizone? Po, mendoj, e pejtëm gjimin në ndër, a si rejnte Poreku i lejlekut në hava, pa me u rok as kërkundi. Su na shpjegoj e na. Nuk ishte, nuk ishte përgjigje. Te i shef ondra edhe? E, unë shof ondra, ba, ma nuk i shof gjims. Unë e para herë i shof dhe një sen me të garant, me dë një sen të më hane. Një... Bashkë kur duhet garant, si shedin si të hargjitesh, do do të shkurtojnë komët e hargjit. Pisklatët në gjohët dhe një hargjitet zoni. Unë i shof horror. Keq i shoh. Nuk i shoh kështu. Cërtani si ki. Na ki ka, e ndin ti diftu e ki, se ki ka një të merë se ne i difton me. Difton, por ashtu është number Shoh i one. maj men. Që më diftoj E, një një man ëndër që kishte pa me tej, si, bëjshe kështu, si fallxhare ishe po. Po, atë e pash shumë frek bile, atë e pash, mas i shkom atë notë në Prizren. Ashtu? Po, e diftova e darit, ama te sun ta diftoj, te duhet ta shofish vetë se si. Me vërtet? Po. Si ta shoh? Ha? Për ne e kemi realizu, e kemi dokumentu. A thomun? Ajdari ma bo në ëndër në realitet. Me vërtet? Po, A në ta atë shoh? vizual. A jo më në unë atë? A në tej atë. Qalla. Kështu që të dashur qytetarë dhe të gjithë ju që po na ndiqni, për ta përmbyll kit këtë punën e ëndrave në kit këtyre meseleve, ne kemi realizuar ëndrrën e Alilit, të cilën do t'ju lusim që ta ndjekim së bashku. Nga ne, Miru pafshim, faleminderit shumë që na ndoqët deri tani. Mos harroni të na bëni subscribe në YouTube sidomos dhe po ashtu Like dhe follow në TikTok dhe Instagram. dhe në Facebook. Mundet. Po, pse në të mos. Facebook, po. Shikim të këndshëm dhe miru pafshim. Natën e mirë. O çapali, çok gidip kaçınca bul oluyor çabuk. Erdha. E disha se dhe vish. A dishe. Më kallzon. Kush? Ata që më kallzojnë, merre cigaren, te ta kom njës. Merre, merre. Ku je, o ministër? Prapë erdha. 6 muaj s'ke ardhë. Prapë erdha. Si cëllë muaj o tash të vish. Te e din kur vi unë. Ta, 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 ta. S'po bën. Nuk bën punë. E di. E di se s'bën punë. Më kallzojnë. Hiç s'bën punë, hiç. hiç, S'bën hiç, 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 Ma fikun punë, ma. Ke batej sa? Një këto. Një këto këto. S'di ka të qoj, s'di ka të qoj, s'di që të bëj, s'di ka të qoj. Nuk din qysh të bësh, ha? Mut mu kaka! Mut mu kaka! Mut mu kaka! Kata zara. Kata zara, kata zara. Në motor. Në motor. Çilo. Çilo, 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 çilo. Nuk, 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 nuk vin, nuk vin, nuk vin, nuk vin. Çilo. Çilo, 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 çilo. Hajde, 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 ma frik, ma frik. Ma shumë çilo. Ma shumë çilo. Pret nuk ka pon parësh. Nuk ka pon parësh kjo. No, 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 më nal dorën. Vazhdo, vazhdo. Vazhdo se nuk ka pon parësh kjo. Hop! Te keni borxh, Janë fejt. Janë fejt. Janë fejt. Ma fikun punë. ma fikje bonët, ha. Ma fikun punë. Më kaka mot, më kaka mot, më kaka mot, më kaka. Qilo. Qish çile? Qilu. E çola. Qilu kit. E çola. Qilu kit. E çola tenderin. E çola tenderin janar. Në prill o bo hala s'i kom paret. Hala s'un i mor paret. Mafi kom punët. Mafa. Be unë e çel tenderin ama. Qysh Dhe njani m'bllokon. Bllokon? Dhe njani m'bllokon keq. Dhe njani m'bllokon keq. Kudo që qkoj maf bëhet punë. Maf bëhet punë. Me di se të bllokon e shof. Pare s'ka. Pare s'ka, borxhe njerë vetë. Bllokot jam po. Bllokoti ja. Bllokot jam. Njoni të bllokon. Po kush? Njoni të bllokon. Kush? Pse kom erdhë në këtë? Pre. Pre kalltonin. Pre kalltonin. Pre kalltonin. Me F. Me F afër tije. Ngat. Shumë ngat. E di kush është. E din kush është? E di kush është. E di kush është. Kit pi ati e kije. Kit pi ati e kije. Po qysh t'i bëj unë ati? Te do t'i bëjsh gjo ati aj. Gur ta ka bo. Gur ta ka bo. Po qysh duhet ta bëj unë? As ti sen s'un i bëjsh te ati. Kur gjo s'un i bëjsh te ati. Te mund t'ju bëj hallin. Po. Hallin të t'ju bëj. Po bëj. Po bëja. Po ku je që gjash muj? Që gjash muj s'ke qonë? Si? Duhet t'i fkas? Mut mu kaka, mut mu kaka, mut mu kaka, Qilu, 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 qilu. Qilu, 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 hala, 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 pak, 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 pak. Ha? Lije, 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 lije. Mut mu kaka, mut mu kaka, mut mu kaka. Mut mu kaka. Nesër sabah. Nesër sabah i do pjase si këto shishkat si kam pjasë. Nesër sabah i kije. Te i darej shtrokët, da harë sabah, ti vajtë zita. E në hiq, kur gja tjetër, ujë dhe pëjsh mas dreke. A u bo? Me që ka coset kjo po ma? Nuk. Po qysh duhet të bëj? Di dit nuk do dalish jashtë. Si bëj nuk do dalë pa jashtë di dit? Pa. Qysh do bëj kish pa jashtë di dit une? Mori po tam kakën nuk të bëjsh. Ha? Vajt do t'i mash brenda. Kakën do të. Vajt brenda t'i mash. Po. Ama unë e shof se te halaki. Halaki. Ti jetë një, di, tre, kollaj, shumë, shumë ka. Fol. Qilu. Qilu se gjash muj s'ke ardhë. Shë, shë, shë. A ngjan? A ngjan? Pa. Hajde. Vë. Ka dale. Vetëm këtë e ngjan. A ngjan ato me dilla. A vin. A vin ato me defa. Mos më kaka, mos më kaka, ej! Te qënë kënë zërtë moth. Te qënë kënë zërtë moth. Qilu! Të çmendesh be, ej! Sabah akşam. Sabah akşam. Ingjon, Sabah akşam. ingjon, ha? Akşam sarıcanı, akşam sarıcanı, direkt sarıcanı. Defat Hasan. Qilu, difton. Qilu, qilu, qilu hala. Qilu, qiti. Ti jetë vetëm ki problemi me. Kur fji? Ah. Kur fji? Notë. Ti shondra shof unë. Ah. Ti shef. Ti shef. Ti shondra shof. Si zakonisht, 4-5. 4-5. 4-5. Burrat më dhi. Me tre kohë. Di kreja. Nga resin për mrapë. Pas ti. Me pinceta në duar. Pa. Do të mi shkullim fjuk. Me mëzi molla fjuk. Lesh, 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 leshi nuk ka merë, qimja nuk ka merë, qimja. Mut mu kaka. Leshi nuk ka merë, leshi nuk ka merë, leshi nuk ka merë, shumë keq, shumë keq. Pa, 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 pa. Qysh do me thonë, kur Leshi jo keq. Qime ka shumë. Qimja nuk bën, qimja s'bën hiq. Qimja s'bën hiq. Kur ishe fondrat? 15 I shef me boja partesi. A more, 16 milion kolor, 8K. 8K, a e din si ecin ato me tre kom? Oh, shumë. Meri, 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 shumë kom, në madorën, në madorën, në madorën, në madorën, në madorën. Qilu, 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 qili, qili, Ondre keqe, hiqu pak, Ondre keqe, hiqu pak, hiqu ondre keqe. Qilu, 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 la, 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 se në pak kanë mend. E në pak, e në pak, e në pak, e në pak. Mejro! Për këtë ka ilaç. Preka altanin me dorën e majtë. Me dorën e majtë, me dorën e majtë. Preka mu me dorën e gjathtë. Mot, nuk ka ka mot, nuk ka ka mot, nuk ka ka mot, nuk ka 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 Psht. Psht, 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 psht. Qiri Sejt. Qi shef. Te qoftë tre. More. Ha, mejro. Mot më ka. Pes kallajna. Pes kallajna. Koke t'i hash. Koke të t'i hash. Koke të t'i hash. Që ku të këtë t'i ngulish. Dhe morish pes kallajna. Koke të t'i hash. Katër qëkut ka të t'i ngulish këtë milet e shpëjes. Një qëkut të ngulish. Ku do ta ngul? Në shefe. Ku ta mshefi? Ate ku t'indaj. Pse? Nuk duhet marrë Efraim ajo. Ha. Ama ondra nuk të shof ma. Ondra nuk dhe shofish, ama muzikën ma e se më irishtë. E me është muzika? Jo.